Do jemi avokati ju e mbrojtës në çdo zyrë shtetërore që ju tentohet të bëhet padrejti. Pse Edi Rama kryeministër dhe Partia Socialiste? Sepse Edi Rama ditë bëj punë më të mira. Shkolla më të mira, rrugë më të mira, spitale më të mira, shërbime shëndetësore më të mira, shërbime në arsi më të mira. Tu kemi dhënë një shërbim për 300 familje kanë marrë bonusin e qeras. Mbi 1000 familje kanë marrë grantet, 1, 2, 3, 4 shkolla janë në proces rindërtimi ku 2 kanë përfunduar tërsi. Shkolla e Perlatit, shkolla Njazi Mastori, janë sot, janë shkolla europiane për fëmijët tanë. Shumë shpejt do të ecin punimet me Ismet Nanushin dhe me Dhosi Liperin. Ndërkohë me buxhetin e bashkisë kemi hapur shkollën e re të Hamallajt.